Regjisori spanjoll Marco Ledo risjell ngjarjet e 97-s në një film thriller, në titullin Zgjimi nëpër Simakut. Arsyeja pse këtë ngjarje e kanë frymzuar është kjo. Bueno, porque como he expresado en otros momentos. Sepse ngjarjet që ndodhen në 97-ën kanë qenë aq të forta dhe mua më kanë dhënë shumë dorë për realizimin e një zhanri të tillë, thriller psikologjik. Que daba las condiciones como para hacer. Në qendër të filmit thriller është vrasja një gazetarie, e ku i shoqi rikthehet dy dekada më pas për të hetuar rreth saj. Kemi kalu ditë mrekullueshme sepse ishte një honor e madhe për ne të shkoshim deri në Spanjë, e të njiheshim me atë popull të mrekullueshëm me atë pritje të jashtëzakonshme që nuk do ta harrojmë kurrë. Inshallah kena racin punojmë prapë bashkë. Do të jem e kënaqur me gjithë që moçën e kam të madhe, por megjithatë unë do të jem e lumtur. Marco është njohur që fëmijë me Shqipërinë përmes babait të tij, me historitë e Shqipërisë, por pastaj mbas viteve 90 ka ardhur shpesh në Shqipëri dhe unë do ta quaja mbi të gjitha mikun e festivalit ndërkombëtar të filmit të Pokradec, ku Marco vinte dhe shikonte filmat shqiptar dhe ballkanik. Konfrontohej me, prezantohej, bisedonte me aktorë të shquar, me Tinka Kurti, me Margarita Qefa, me shumë të tjerë, derisa i erdhi në mendje një ide për një film. Rastësisht takohemi, bëjmë bisedën, dhe biseda erdhi përmes personazhit që unë interpretoj, Nastap Rodanit. Por besoj se është një rol i rëndësishëm. Filmi do të vazhdojë të shfaqet edhe në kinema të tjera në Shqipëri.